Капуцът е куче. Në një fshat të vogël, jeton dhe një vajzë e bukur me emrin Karen. Ajo jeton të me nënën e saj në një kasolle të vogël. Karen ishte një vajzë e varfër. Ajo nuk ishte këpuc për të veshur. Mbante gjithmonë këpuc prej druri që ja kishte bërë nëna e saj. Këpucët ishin të forta edhe ja vrisnin këmbët. Befas, nëna e saj u samur rënd. Ajo kujdesej gjithkohon për nënën e saj. Njëherë, ndërsa po kthehej në shtëpi, gjeti një palkëpucë të kuqe në një kuti. Kutia ishte në trotuar. Kareni i pëlqeu shumë këpucët e kuqe dhe vendosi t'i merrte në shtëpi, por kur nëna e saj ja pa këpucët e kuqe, asaj nuk i pëlqeu ky veprim. Karen, nuk duhet të marrësh gjërat që ti i gjen në rrugë. Ato mund të jenë të dikujt tjetër. Kjo quhet vjedhje. Dikush mund t'i kërkojë këto këpucë të kuqe. Duhet të treguen më të kujdesshëm ata, mami. Kush i gjen i merr? Oh, Karen, mos i kaq kokfort zemra ime. Unë e di që jemi të varfër dhe nuk mund të blejmë këpucë të reja, por varfëria jonë nuk duhet të na bëjë të bëjmë gjëra të gabuara. Më premto që s'do i veshësh këto këpucë të kuqe. Karen u trishtua, por ajo nuk mund t'ia thyente zemrën nënës së saj, kështu që premtoi se kur nuk do t'i vishte këpucët e kuqe. Koha kalonte, por Karen nuk mund të mos mendonte për këpucët e kuqe. Nëna nuk kupton fare. Nëse këto këpucë hodhen në rrugë, ndoshta askujt nuk i duheshin. Një javë më vonë, nëna e Karenit të vdiqë për shkak të sëmundjes së saj. Vajza ishte shumë e trishtuar, por ajo bëri diçka shumë të pazakontë. Në funeralin e nënës së saj, veshi këpucët e kuqe. Të gjithë njerëzve në funeral ju mbetën sytë te këpucët e saj, por Karen nuk e kishte problem. Ajo i donte këpucët e saj. Ndërkohë, një grua po kalonte nga funerali me karrocën e saj. Ajo ishte një zonjë vjetër. Kur mësoi se vajza ishte jetime, ajo vendosi ta adoptonte atë. Ah, më e vogëlushe. Eja me mua. Do të kesh një shtëpi dhe ushqim të mirë për të ngrënë. Duhet të studioni shumë për të fituar një emër. Oh, çfarë janë këto këpucë që ke veshur? Pse i mbani ato në funeralin e nënës suaj? Ato janë të shumtuara. Hiqini. Jo, mua më pëlqejnë, janë të mijat. Oh, vogëlushe, mos u bëni kaq kokfort. Do të të blej një palë të tjera edhe më të bukura. Zonja e detyroi vajzën t'i hiqte këpucët e kuqe. Ajo ndjeje trishtuar pa këpucët e saj të kuqe. Zonja nuk ishte fëmijë. Ajo e trajtoi si vajzën e saj. Tashmë, Karen kishte një dhomë të sajën dhe plot veshje të reja. Gjithashtu mori edhe një palë këpucë të reja, por ato ishin blu. Karen humbi këpucët e saj të kuqe, por ajo gjithmonë mendonte për to. Pse nuk më lejojnë mua të vesh këpucë të bukura të kuqe? Unë do t'i vesh ato një ditë dhe pastaj askush nuk do të më ndaloj. Vitet kaluan dhe vajza u rrit. Ajo ishte tani një vajzë e re dhe e bukur, por brenda saj ajo mbeti kokfort. Karen ishte një fëmijë vështirë. Nuk dua të ha këtë ushqim, dua oriz. Por un kam përgatitur një drekë shumë të shishme dhe ti provoje të paktën. Jo, më mirë vdesurie. Zonja e donte shumë dhe nuk donte që ajo të vdiste nga uria. Ajo gjithmonë ja plotësonte tekat e saj, edhe pse të parësueshme. Koha kalonte. Të gjitha rrobat e saj u vjetruan, madje edhe këpucët blu nuk i bënin më. Zonja e kuptoi se duhet i blinte rroba dhe këpucë të reja. Ndërsa hynë në një dyqan për të bler këpucë, Karen pa një palë këpucë të kuqe me shkëlqim. Oh, këto që kanë krejt si ato që kisha kur isha e vogël. Ato dua. Oh, përsëri me këto këpucët e kuqe. Karen, bli një palë që mund t'i mbathësh për çdo rast.
Këto do të mbash nëse na duhet të shkojmë në ndonjë varrim? Nuk mund të veshësh këpucë të kuqe në një funeral. Është mungesë respekti. Unë nuk kam shumë para. Nuk mund të të blej dy palë këpucë. Do të na duhet të kthehemi edhe në shtëpi. Këmbët po më dhëmbin shumë. Nuk mund të eci. Por Karen ishte aq e lumtur kur pa këpucët e kuqe, sa nuk dëgjoj asnjë fjalë. Nuk më intereson. I dua ato dhe vetëm ato. Nëse ju nuk mi blini, atëherë unë do rrisë bathur gjithë jetën time. Oh, mos u trego kaq kokëfort, bia ime, sepse një ditë do të të kushtoj shumë. Por ajo nuk e dëgjoi. Zonja ja bleu këpucët e kuqe. Por ajo gjithashtu bleu edhe një palë këpucë të zeza për vajzën. Zonja nuk ishte më para dhe ata duhet të ktheheshin në këmp në shtëpi. Gjatë gjithë rrugës, zonja rënkonte nga vimbjet. Ndërsa Karen valzonte e hidhej me erën duke qeshur e kënduar, pa i kushtuar vëmendje këmbëve apo rënkimeve të zonjës. Ditën tjetër, zonja duhet të shkonte në një funeral. Karen, duhet të shkojmë në një varrim në qytet. Eja me mua, por kujdes, mos vish ato këpucët e kuqe. Është mungesë respekti. Karen shkoi në dhomën e saj dhe shikoi këpucët e zeza. Pastaj shikoi edhe këpucët e kuqe dhe i veshi ato. Ajo fsheu këmbët nën fustan, pasi nuk donte që zonja t'ia shikte këpucët e kuqe. Gjatë gjithë funeralit, njerëzit shikonin vetëm këmbët e saj. Kishte fashe theme për vajzën që nuk i respekton të vdekurit. Dikush i tha zonjës se çfarë ka ndodhur. Zonja u zemrua shumë. Ajo kapi dorën e vajzës dhe u largua nga funerali. Oh, ti moj vajzë kokëfort, çfarë ke bërë kështu? Unë të thashë të mos i vishje këto. Pse nuk më dëgjon asnjëherë? Janë këpucët e mia, prandaj unë do t'i vesh kur të kem qejf. Një ushtar i vjetër që kalonte aty shikoi gjithë ngjarjen. Ndërsa zonja dhe Karen filluan të ecnin drejt karrocës, ai erdhi tek vajza, u gjunjëzua dhe u përshpëriti këpucëve të saj. Jeni kokëfort si padronja juaj, da ecni shpejt sikur kërceni. Ushtari plak preku lehtë këpucët e saj. O zotri, çfarë po bëni? Ju lutem mjaft. O, unë thjesht po adhuroja këto këpucët të tua të kuqe. Jo, mund të jeni një kërcimtare shkëlqyer. Karen u ndje kënaqur. Ajo donte t'i tregonte ushtarit se ajo ishte vërtet një balerinë shkëlqyer. Dhe përpara se të hipte në karrocë me zonjën, ajo filloi të kërcente disa hapa. Por nuk arrit të ndal kërcimin. Pse këmbët e mia nuk ndalojnë? O, çfarë po më ndodh? Oh, Karen, çfarë po bën kështu? Ktheu këtu! Por Karen ishte larguar shumë larg karrocës. Këpucët e kuqe nuk e dëgjonin më. Ato ishin kokëfort. Ato e çuan Karenin në pyll edhe në male. Ato vallëzonin e vallëzonin. Këmbët ju lunduan shumë. Nuk e ndjente kurrizin fare nga vallëzimi. As nuk mund të flinte e as të hante. Humbi shtëpinë dhe shtratin e saj. Por për më tepër, ajo humbi zonjën. Këpucët e saj nuk kishin të ndalur. Ajo kërcente ditë e natë. O, ju lutem, më ndihmoni, jam e lodhur. Por askush nuk mund t'i vinte në ndihmë. Kareni tani ishte friksuar. Këpucët e çuan atë në shkurre me gjëmba dhe këmbët ju lënduan shumë. Më në fund, Kareni arriti t'i heqë këpucët e kuqe. Këpucët, edhe pse jashtë këmbëve të saj, ende vallëzonin. Këmbët e Karenit ishin cop-cop. Për të qëndruar në këmbë, asaj duhej të mbështetej në një shkop. Këmbët e mia, dua të kthehem në shtëpi. Pas shumë përpjekjeve, ajo arriti të kthehej në shtëpi. Madje edhe këpucët e kuqe që kërcenin e ndoqën. Zonja ishte e lumtur kur pa vajzën. Ajo i dha ushqim dhe i tha të pushonte. Ditën tjetër, Karen donte të dilte në treg. Por ndërsa hapi derën, ajo gjeti këpucët e kuqe në prag të derës. Ato vazhdonin të kërcenin duke e penguar Karenin që të dilte nga shtëpia. Zonja dhe Kareni, që të dyja, ishin të befasuara nga këto këpucë që vallëzonin.
më në fund, vajza e kuptoi gabimin e saj. Unë nuk duhet të isha treguar kaq kok fort. Kam qenë aq kok fort sa këpucët e kuqe. Nuk mund të dal nga shtëpia, nuk mund të shkoj në shkollë, apo në treg, nuk mund të shkoj askund. Më vjen shumë keq. Çfarë mund të bëj tani? Oh, e dashur. Pse nuk lutesh që ato këpucë magjike të zhduken? Nëse vërtet je penduar për sjelljen tënde, lutja jote do të dëgjohet. Kareni filloi të lutej e të lutej ditë e natë. Kur ajo hapi sytë, ngeli e befasuar teksa pa ushtarin e vjetër që qëndronte përpara saj. Vogluse, vjen mirë që e ke kuptuar mësimin. Si që lejove kokforcin të shtuket, ashtu edhe këpucët do të shtuken. Me të thënë këto fjalë, ushtari u shtuk dhe bashkë me të edhe këpucët e kuqe. Karen dhe Zonja ishin tani të lumtura dhe të qeta. Karen vendosi të studionte fort dhe kur nuk lejoi këpucët e kuqe të hynë përsëri në jetën e saj. Asnjëherë mos u tregoni kokfort fëmijës, se një ditë mund t'ju kushtoj shumë.